Rustem Berisha ka përfunduar studimet në shkollën ushtarake në Sarajevë, që ishte pjesë e ish Jugosllavis. Si person i shkolluar për strategji ushtarake, Rustem Berisha u kthye për të kontribuar në luftën e fundit në Kosovë. 25 vite më parë u bë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Luftoi në rrafshin e Dukagjinit dhe mori pjesë në betejën e Kosharës, njëra prej betejave më të lavdishme të UÇK-s. Ishte komandanti brigadës 138 Agim Ramadani, së bashku me Agim Ramadanin dhe bashk luftëtar të tjerë, ishin pjesë fitores në një prej betejave më të ashpra dhe të përgjakshme në të gjitha drejtimet. Disa vite pas përfundimit të luftës, nga viti 2002 e deri në vitin 2009, për 7 vite më radhë, Rustem Berisha ishte udhëheqës i Akademisë së Mbrojtjes Hamz Jashari. Në këtë akademi u shkolluan oficer e nën oficer të shumt, e më pas edhe zëvendës komandant i brigadës reagimit të shpejt të FSK-s. Në vitin 2013, a i vendosit përfshihet në politik, në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Për 2 vite më radhë u shtroi pozitën e deputetit në Parlamentin e Kosovës. Ndërkas, në vitin 2017, u emrua Ministër i Mbrojtjes në kabinetin e Ramush Haradinajt. Gjatë mandatit të ti, u themelua edhe ushtria e Kosovës, një moment historik për vendin. Në zgjedhjet komunale të vitit 2021, Rustem Berisha ishte edhe kandidati AK-s për kryetar të PE-s. Mirë se na erdhe. Mirë së gjetën, faleminderit për ftesën. Si jeni? Mirë, mirë, faleminderit. Mirë me shëndet, mirë familja. Kryesisht mirë, mirë. Çka bën sot Rustem Berisha? Për momentin jam pension, ekzekutiv pensionin e FSK-s, dhe kryesisht mena me familje, jam duke punu me shkruan një libër për betejën e Kosharës, e kështu. Punë sa dush. Dje ishte një moment shumë i rëndësishëm, ishim të ftuar te fisnikët e Lirisë, po bëhet një punim shkencor, dhe dukej hapi ma i rëndësishëm me njerë që endi i kemi gjallë, me juve që jeni ende fakti jo një gjallë, i gjitha saj beteje dhe shumë betejave në vendin tonë. Po punoni dhe në detaje do të zbulojmë gjithka vitin arshëm duket, kështu u tha. Po ne, të dhona që i kemë përgadit, kryesisht janë dhona fillestare, që do të përpunohen dhe për vitin jubilar për 25 vjetorin e betejës së Kosharës, mendoj si do të dalim me dhëna dhe me statistika finale që vërtet do të jetë ndoshta edhe si ftesë edhe për njësi tjera që edhe ata të punojnë edhe sa më shumë që të prezentojmë luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, dëshmorët, ata që u flijuan për lirinë e Kosovës, që t'i prezentojmë edhe qërinia jonë mësën për historinë e fundit popullit shqiptar. Ishe komandant dhe kishe krah Agim Ramadanin, kishe krah Sali Qekun, shokët e tu. Si u vendos beteja Kosharës? Nga kush u vendos? Se ka shumë pikë pyetje, nga kush u vendos? Si u planifikua? Na edhe unë edhe Agimi edhe Salihu në të tetën ke em fut me një sitë operative në Dukagjin. Unë edhe Agimi me një grup të ushtarëve kemi et një asiq. Pastaj pjesa tjetër kanë shku në Lukë Baranit dhe atje kanë zhvillu veprimtarin e tyre. Ne kemi mbetur aty me detyra të caktum me prit një sasi të armatimit i cili për fatkesh nuk i erdi, por ne nuk mbetem duke pritur, po angazhum në Jasic, Jonik, Gjocaj edhe bashk me ata luftarët aty fillum të ndërtojmë sistemin e mbrojtjes, të përgaditim luftarët për luft, të formohem kobrin njësin ma elite që kështë brigada jonë edhe ndërtojmë strategjin e rrethit të ngushtë dhe ati rrethit të gjerë. Edhe kështu, kjo ndodhi deri në momentin kur
Na e morëm si detyrë për me evakuu popullatën civile dhe të plagosurit nga regioni Unikut në drejtim të Tropojës, edhe duke pritur aty të bisedu me hakimin i analizum situatën, rrethonat, problemet me cilat ballafaqohem sidomos në aspektin e logjistikës, edhe aty vendosim se veprimtaria jonë luftarake ose hapi tjetër do të jetë të fillojmë luftën nga via kufitare edhe që ta kemë mundësinë e furnizimit me municion me armatim pa pengesa, sepse ne krejt 98-ën do të partëshim me krah municion, u haxheki municioni edhe realisht armat jetë ke sikur me pas një shtag, po në krah po nuk kishe mundësi, se ata nuk kishim as pak të barabart me forcat serbe. Edhe aty u besatum, ishim duke pritur më formu kolona, me ra ersira edhe me fillu, aty u besatum si do të fillojmë, edhe do të nisim luftën nga via kufitare. Me daljen në Tropoj, me njëherë fillum aktivitetet, angazhimet tona, që të realizojmë këtë detyrë, zhvillum bisedat e shumëta me gjitha organizimet ushtarake që ishin në atë kohë, edhe ishte domosdoshme që të arrihet unifikimi i faktorit ushtarak. Gjithë i kemi njoftu me idenë se i kemë, dhe faktikisht kemi arrit me bashku faktorin ushtarak në atë kohë, ato që s'ka arrit politika me realizu, ne e kemi realizu. Pastaj nga tri këto njësit, edhe brigada 1-3-ne, 1-3-4, edhe bataloni diverzant të vëzhgus, e kemi formu grupin e tretë operativ me një komandë për pasht, është janë zhvillu trajnime të niveleve të ndryshme individuale, kolektive, kursi për edhe trajnimit për udhëhes nga skuadra, togu, deri nivel të kompanis. Janë kry kurset ndryshme për tongëse, alpinizem, për ndimin e parë, e kështu me radhë. Edhe pastaj e kom emru komandën e përparume që ka ndalë me përgatit planin final për heqin e kufirit. Në ndërkohë edhe gjatë krejt kohës i kemë vëzhgu forcat serbe, i kemë pas shumë vëzhgimje për gjatë kufirit shqiptar-shqiptar dhe në mbredi të kufirit, edhe me datën 9 prill, si pas planit që ka prezentu Agim Ramadani bashkë me Sali Qekun, e kombinatu unë si komandanti ati formacionit, kina vendosë që dita D ose dita e sulmit të jetë 9 prilli, natën 9-së. Edhe kështu vendosë dhe kështu. 22 ditë me radhë kishte luftime. Gjatë prillit po flasë, vetëm për muajin prill. Po 22 ditë, po ka pas, të më thënë. Po mu, vetëm që mos të haroj pak, të kthehemi te Jasiqi. Shkuat në fshatin Jasiqi, ju pritën shumë mirë të ndëgjova dje fshati. Pse nuk erdhë armatimi? Po kjo është një fazë që ka të bëjmë 98-ën, edhe na shkum një Jasiqi, ajo pritje e njerëzve, panorve, Jasiqit, gjocave, ishte vërtet e mrekullueshme, edhe na mete me detyrë me prit armatimin, a armatim nuk i erdhi, kryesisht ishte premtuar nga Ministria e Mbrojtjes, por pengesat që i kanë pas në Shqipëri edhe në kontakte, detajt nuk i di pse s'ka ardhur, po më rëndësi është se nuk ka ardhur, edhe këtë çështje më mirë ndoshta do të ishte ta shpjegojnë njerëzit e Ministrisë së Mbrojtjes që kanë qenë përgjegjës në atë kohë, arsyen pse nuk ka municioni, se ne kemi pas detyrë me siguru ardhin e tyre në Jasiq, pranimin dhe shpërndarjen e për të gjitha zonat operative që atëherë ishin të formuara. Zotri Berisha, ju keni ditë shumë mirë me mbrojt me të vërtet uniformen e UÇK-s pas luftës edhe keni qenë shumë besnik ndaj asaj uniforme, por këto pikpytje që shumë shpesh i shohim rrugës, jo vetëm për betejën e Koshorës, po për shumë beteja
në vendin ton, ku i marrin përgjigjet? Po, unë mendoj se njerëzit kanë mendime, qëndrime të tyre individuale, arsyet i dinë ato, por herdo kurdo do të kuptojnë edhe ata si Biteja Koshares është një fitore e madhe ushtarake, është një fitore e madhe politike dhe diplomatike, edhe kjo betej është art ushtarak, si nga përzgjedhja e drejtimit sulmit, po ashtu edhe si për nga zhvillimi ose taktikat, strategjit që i kemë përdorë në betejën e Koshares. Për rezultatet e kësaj beteje, sigurisht si i pranojnë humbjet edhe forcat serbe, i kanë dëshmu këtu edhe në atë filmin dokumentar që kanë ferri Koshares, edhe gjitha ditë e ma shumë, edhe ata do të ndryshojnë qëndrimin, edhe kanë mu bindë se Beteja Koshares është fitore madhe ushtarake, sepse një ushtrije t'ja merë një pjesë territorit, t'ja merë kazermin e ushtrisë, edhe t'ja hek flamurin e Serbisë aty edhe e vendosë flamurin shqiptar, flamurin kuqezi, cili ka valu deri në përfundimin e luftës, unë mendoj si nuk do koment kjo dhe s'ki nevoj t'jesh as ushtarak. Ka dy vite për para që Dilaver Goxha i ka dalë me një deklarat që e konsideron si betej të humbur, dhe ndoshta kjo është edhe përgjigja më mirë, vendosja e një flamuri edhe thyrja ati kufiri është përgjigja e kësaj beteje që vazhden dhe do t'jetë përgjithmonë e lavdishme. Ju po punoni gjithashtu edhe për një punim shkencor ku do t'cilën detaje hapat. Por para dy vitesh ke qenë shumë i qetë, me të vërtetë s'ke reagu fare, edhe për këto pikpyetje që u bënë, edhe për shumë deklarata që u bënë atë kohë. Pse zgjodhe të heshtnit në gjithë këto pikpyetje? Po, që i ngrisin të tjerët? Sepse mendoj se nëse një punë kryhet mirë, ose një luftë, ose një veprim luftarak, ose një betejë, një epopejë, përfundon mirë, nuk ka nevoj që të përgjigjen gjitha tyre që ka një qëndrim të kundrëtën. Ndoshta, po të kishim pas dështime, atër sigurisht si shdo është me dalë mu përgjigjë. Edhe ne e kemi diskutu këtë që ishte nuk është vetëm Dilaver Goxhaj, po ka edhe shumë tjerë që e kanë gritë disa që ishte. Arsyet i dinë ata vetë, po une jëmë masë i sigurët si në të ardhmen, gjdo shtetë i ka një ose dy beteja që krenohen me to. Edhe mu nuk më takon me qenë edhe referë edhe lejtarë, por sigurisht si Beteja Koshares do tjetë njëra ndër ato beteja me cilën populli jonë do të krenohet. Edhe krenohemi. Edhe trinin do të bënë ma të sigurët për të ardhmen e saj. Unë djenë gjatë fjalimit e potencova dhe një detalë që shtetet e lindjes veç kanë fillu me analizu, me bo krasime të ushtarake, analizat të ushtarake si është të mundshme që me aqë pak forca tonë në krasim me forcat kundrështare ta kem një fitore qëfare kem edhe jonë ty analizu me gjithë që këto forcat serbe përmundohen mi harsitu humbjet, mi harsitu po ajo është të drejtë e tyre. Mirë, të kthehemi te djemtan. U takua ta ditë së bashku, kishin një strategji për betejën e Koshares, si Agimi, si Salihi. Si ishte ky takimi juaj? Çka ishte biseda e djemve me juve si komandant atëherë? Jo, ne kemi diskutu, kryesisht fillimi, ose ideja fillestare, ishte imja e Agimit. Edhe pastaj me atë ide fillestare, i kemi njoftu edhe oficer tjerë, edhe ata kanë mbështetë, kanë përkra, edhe atë angazhimi jonë në 98-ën Jasiq, Gjoca edhe Unik, kishte arrit, është kishte forcu besimin edhe në mes të luftetarve, edhe njerës të asajone kur kanë dalë edhe në Shqipëri takimit, e kanë dëshmu dhe kanë tregu angazhimin tonë, do të të ishte besimi i plot, sepse besimi është shumë i rëndësishëm, jo vetëm
në jetën private, civile, po në luftë, sidomos është shumë rëndësi për me pas një besim mes shokëve të luftës. Edhe kështu, atër fillum, kryesisht bazuar në vëzhgimet e përditshme që ishin trajnimet, rritjen e forcave, bashkimin e forcave që e bëm që është kusht, para kusht i suksesit, edhe jo vetëm si bashkum kështu, po ne bashkum edhe municionin, armatimin, në vijat e mobilizimit, njerës që vishin deri në koshare, e kështu me radhë, dhe më thonë, gjitha këto shku në drejtim të mirë, edhe pastaj edhe mbështetja e popullatës Malësisë Gjakovës se kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, edhe unë i falimderoj edhe tash në emër të gjithë luftarëve të koshares, sepse përpos që na kanë mbështet edhe djemët e tyre më të mirë i kanë dhënë që të janë pjesë e radhëve tona në luftën për shtirimin e Kosovës. 9 prill ishte data ku filloi betejë. Si ishte ajo ditë për juve, zoti Berisha? Kjo ishte dita më e lumtur në jetën time, edhe imi edhe agimit edhe gjithë pjesëmarrësve të betejës koshares, sepse tani filluam, domethënë ajo që kishim diskutuar, idenë fillestare tani po realizohej. Edhe plani ishte jashtëzakonisht i studiu mirë, i analizu mirë që ishte hartu prej agimit, salihit, Antonit, stafit, shtabit, edhe ishte shumë mirë i përgaditun, edhe fillun, dita filloj me një sulm mashtrus në drejtim të kazerme shtatë Korriku, me qëllim me autërhek vëmendje në forca serbe, ndërsa me forcat kryesore fillum sulmin e për objektet dominante, ku shumë shpejt u morën rrosa koshare, u morën vrejtoret ose maja glava si thirret, edhe kazerma e koshare u fut në rrëthim të plot, njësi diverzante që u dheqin nga Musa Gjakova ishte fut në botush, përmi botush në Shkoz, edhe ka pas për detyrë që të pranon luftën me forcat serbe që vishin për forcime këtu, po edhe tjera që largoheshin nga kosharja, edhe të nesërmen, do me thonë me datën 10 prill, në orët e pas dite, edhe kazema është marrë edhe aty në fut forcat tona, edhe nga jo ditë në përfundim të luftës, është i vetmi objekt ushtarak, ndoshta fatkeqësisht, që forcët e UÇK-së e kanë marrë edhe deri në përfundim të luftës nuk e kanë shuh. Sa ishte e vështirë humbja e krahëve tu në këtë betejë? Kjo ishte pjesa më e vështirë e jetës sime, sepse me 19-in u fliu Hakim Ramadani, një ushtarak i përmasëve të mëdha, një ushtarak që s'ka ushtri në botë që s'kish pa dëshirë ta ketë 19 veta, edhe ajo ditë ka qenë shumë e vështirë, por në një moment caktum më ka kujtu një thënje e tina, kur thëjke ju thëjke ushtarve si në luft mundot që dikush edhe të vritet, por e ka për obligim në fshatin e parë ta formon ushtrinë dhe ta vazhdoj luftën, nuk duhet me na luftën pavarësisht edhe nëse dikush flijohet për lirinë e Kosovës. Tani është që kjo faza me 19-in, me 19-in po thuj që njëjtin drejtim në rast koshares flijohet edhe heroi i Kosovës Sali Çekaj, një shqiptar i madh, një time shqiptar më të pastër kombëtarisht unë së këmë taku, edhe të vendost për luft, edhe se ishë në moshë shumë më i vjetër se na, po ishë i primi pri proceseve. Edhe ajo ditë ishte shumë e vështirë, por me të nënë më jetin faktik ishte ajo pjesa e dytë kur forcat serbe kishin pru njësit elitare, sepse e panë me këto njësit që i kanë
përdor deri me tani nuk kanë arriti rikthejnë pozicionet edhe tani me të 19 i bin njësit elitare si është Brigada 63, parashutistëve, 72 speciale, policia ushtarake, divizioni artilleris, edhe qka ma nuk përdoren pastaj mercenarët, vullnetarët, mercenarët rus, helmet, tongset. Të dalim pak te këto statistika që i prezantuat edhe dje, edhe që ma të thukta du t'i kemi vitin arshëm e që nëse është për vjetori jubilar. 113 dëshmor kemi nga beteja e Koshares. Jo, 112 jo, 112 betejes, ndërsa ashtu si kur që potencova dje, dhe më thonë këto brigadat, përthomë brigadat 134 i kanë veprimtarinë e tyre në Dugagjen 98-ën edhe 98-ën brigadës 131 është dhura Abdulljasiqi, është dëshmori i parë i brigadës tonë, edhe brigada 134 i ka 4 dëshmor. Që janë vra 3 në betejën e Lozhës edhe një është dhura në Trekufi. Do të thonë, i marr parasysh betejën e Koshares i ka 112. Kurse me marë historikun e trikërë njësive, jo 117. Okej, në prill 22 dit luftime, në maj 31 dit luftime, apo këto janë nga punimi shkencorë, që më shpresoj do të bije në dore në se cilit fmi gjeneratës re që do të bije. Dhe 19 prill ka qenë ditë e vështirë për juve, zotri Berisha, dhe për vendin po ashtu, sepse keni humbur 13 ushtarë bashkë me Sali Çekajnë. Po, ishte një ditë shumë e vështirë, thash sepse unë balafaqum me njësit elitare të tyre që kishin, edhe ishin artë pa isun, të armatosun, përgaditun, por ne e fituam edhe atë ditë, edhe për kundër si e patëm këto humbjet më a, fituam, sepse e kishin bo një betim të dytë, që aty ku është derë gjaku, ja gjimë Ramadanit, aty komba e armikut nuk do të shkelë më kur. Vetëm nëse ne këshin vratë gjithë dhe atër këshin mujtë me kalune për ato pozicionën e për ato vende ku ne u kanë vratë bashkëlëftartë. Me qenë se ishe njëri afer të jagim Ramadanit, të pa është dje emocionoheshe, sa herë binte fjala për ose jagim Ramadanin ose Sali Çekajnë. Qka ju ka lidhë mas shumë ti, një moment ndoshta pak ma personal që e keni pas gjatë atyre kove që ju ka lidhë kaq shumë edhe që dridhe i zëri sa arë flisje për të si e kujton? Ose apo të dhem edhe dita e sodit e mundi e atë hershit? Unë jemi vedishëm si betejat e mëdhaja nuk mund quen të mëdhaja nëse nuk flihon edhe njerës të mëdhej. Kalibrit, Agimit, Salihut, Qemal Fetahut, Abastacit, Alihasit e shumë e shumë tjerve, por me Agimin e kom pas një lidhjet veçant, sepse që nga momenti kur formu brigada një të rëni, edhe takimin që kom pas me të, dhe më thonaj, pas bisede që kem pas, u pajtua që dajnë tjetë pjesë në brigatës tonë, edhe nuk kemi nda deri në momentin e flijimit e tina. I kemi pas raportet shumë veçanta, Agimi për pas që ishte strateg, ushtarak, ka pas edhe sens të humorit, edhe në momentet caktume ka ditë me rritë, me ngritë moralin të shokët e tina, të bashkëlëftarët. Kujtohet në një aksion 98 një asic ku i merke ushtarët e ri që s'kishin nështë i ka pasas në dasëm, nuk kanë gjujtë me armë, edhe në momentin ishin forcat serbe duke ardhur në drejtim tonin, ati i filloj mi u dridh pushka, ati ushtarët i tri dora, edhe kjo afru i tregoj diqka në vesh, edhe me njëheru stabilizuaj ushtarët që mund bëni për shtypje që ka i tha, pas ju kryaj aksionin pyta se që ka i qysh arritje për me, atër më tregoj, tha, se
i kishte thonë, i kem dy mundësi, një om i gjujti me jasë gjësu, edhe dyta me lonë me i përshëndet me të kaluaj. Qa po po, dhe po i gjujmë, hajde ti gjujmë. Në më thëmë, ka ditë me i motivu njerës për frantë. Po, nuk, ajo ndjenja raportit ti me agimin, është problem me gjithë fjallë, me përshkru se shumë i kem pas raportit e mira. Asë njëherë kur shkojshim diku, nuk pra ne kemi marrë kafën para me, ose diçka, ose ka ditë me ndëru, se veç i ndëru, mi din me ndëru e me të respektu. A që s'ka ndërë për veti, respekta e s'din me e dhona as diku tjetërit. Sa ke kontakt me ushtarët e tu në atë ko, ata që i mbjetuan asaj betejë, sa shihesh? Cili është rrethi i zotrit Berisha sot, si ishe komandant në atë kohë i brigadës, i sidomos i ati operacionit lavdishëm, që ne e përmendim jo vetëm në përvjetore, e përmendim shumë shpesh. Une e kom pas një fatë madhë, e dita që i kom pas luftarët e mirë, edhe me mi parashtu ndoshtë akrej djem të Kosovës, me thonë për zgjedhi, nuk isha ditë me i përgjedhë matë mirë se sa që i këm pasë. Edhe sot ti mbajmë takimet, kontaktit dhe kur takohen, sepse... Si janë? Ajo lidhja e ushtarë që i kemë është ndështë edhe me forë që sa lidhja farafisnore. Unë e di, ma herët e shenë e këm pasë shokë të ushtricët, burgut e... Po nuk i kuptojshim në atë kohë. Tani kur takohen me shokë të luftës, ndohë që i dishyshem shumë tofër që familjarë, edhe ngushlimet, kur shkojmë për ngushlimi, i marën që kur më në pandohë ne diqka, edhe si kur si ka ndohë ati bashkëftarit tonë, po dhe gzimet i kemë për bashkëta, kur ta kohëm e kemë një ditë e kemë vetë që vinë, dhe ata prej diasporës, ta kohëm koshare, bashkët e kazermë aty, e bojmë një nej, flasim, është një ditë e veçantë. Si janë, mirë janë? Po mirë janë, i kanë probleme, ka probleme, ka njerë që nuk, në më thonë shumica e tyre, disa për i tyre janë këthy në për diaspor, për i ka kanarë, do tjerë janë punësu, po ka dhe shumë që janë gjendje të fështirë, edhe që ne mundohem me ato mundësit tona mi përkra dhe bi ndimu ka pak. Kemi dokumentar, film dokumentar nga Serbia për këtë betejë Kosharës, Feri i Kosharës. Kemi tekste në libra të ty në shkollorë që flitet për betejën e Kosharës. E di që qalojmë shumë në këtë pjesë, si të libra të shkollorë më ushkru për historinë dhe betejën e Kosharës dhe çdo betejë tjetër. Më ushkru historia jonë edhe më mësu në libra të historisë, kemi shumë. Edhe punimin shkencor që do tjeti përfundu më besoj vitin tjetër, unë me nëzipo pres me pas, shpresojmë ju bashku librave shkollorë dhe me marrë shembuj, po ashtu brigadat me të vërtet tjerat me botë njëjtin send. Ku është strategia, apo se kemi kalu për te i programit, po është komplet strategia, statistika, doktori ishte me plagët vdekje prurse, nga erdhen nga ato plagë, të gjitha në detaje në shkrumën këtë punim shkencor. Ideja jo në është që dhe ne ta kemë një film dokumentarë për betejën e Kosharës, edhe mendoj si është momenti për gjithë kombin tonë, për shtetin tonë, që mos të prezentojmë vetëm masakra, na kanë masakru, na kanë, po është një moment ndoshta shumë i mirë që me të regu se dhe na i kem mujtë ose i kem fitu në betejën, me prezentua tonën e fitores. Edhe për kundër asaj që s'kem qenë bërë partë. Kurse saj, për këtyre librave që jem t'i punu, unë mendoj si do t'i krymë këtë dhe do t'jetë, do t'i marrë në shembul edhe një si tjera. Saj, për këtë tekste shkollore, unë jem i vendosën që të shtyj me ato mundësit e mija që sa më parë që të mija tonë të mësojnë për historinë e fundit, jo vetëm për betejën e Kosharës, po edhe për betejën e Prekazit, për Glogjanin, për gjitha betejat, po edhe për betejën e Kosharës, sepse do të më ndryshu qasin ndaj fëmijëve tanë, edhe tani është një moment ndoshta i përshtatshëm që luftëtarët e lirisë më shku ndoshta ku janë këto data të rëndësishme,
me majt një orë mësim për luftën e fundit, për luftë betejën e caktum, ose edhe vizitat të ndryshme, sikur si kanë fillu tani shkollat, po shkojnë regullisht në Kosharë dhe në përvendet e shejta ku jenë fliju të shpurt. Isha shumë e lumtur që kisha një person si ju sot në studio, një profil ushtarak si profili juaj, edhe këtë histori që ndave me ne, këtë rrëfim të gjitha saj betejet lavdishme të Kosharës për dëgjues, shikues të radarit. Ishte shumë kënaqësi t'ju kisha në studio. Faleminderit shumë edhe për juve Edita, ju uroj punë të marrë, juve, Radio Televizioni Dugaxhinit, dhe ju falenderoj për mbështetjen që ishte edhe dje prezent, po edhe atë intervistën me bashortën e Agimit, që ishte e mrekullueshme. Faleminderit shumë.